Një tjetër film i njohur i kinematografisë shqiptare po rikthehet në ekran me një cilësi të re. Arkivi Qendror Shtetëror i Filmit ka nisur restaurimin e dimri i fundit, një prej prodhimeve më të njohura të viteve 70, që së shpejti do të ketë premierën në versionin e restauruar në Kinema Drita. Procesi po realizohet në studion e restaurimit të Arkivit Qendror Shtetëror të Filmit nga specialistët audiovizual Erland Meça dhe Harie Dedej. Sipas institucionit, puna synon të ruajë dhe të rikthejë në cilësinë më të mirë një nga veprat e rëndësishme të trashëgimisë son filmike. Dimri i fundit është prodhuar në vitin 1976 me regji të Ibrahim Muçajt dhe Kristash Mitros, skenar të Nexhati Tafës dhe muzikë të Aleksandër Lalos. Filmi rrëfen historinë e grave të një fshati gjatë luftës së dytë botërore, të cilat, ndërsa përballen me trupa gjermane, arrin të furnizojnë fshehurazi me bukë dhe ushqime partizanët e plagosur që janë strehuar në mal. Në qendër të historisë janë Nën Shano dhe Nën Mara, të cilat udhëheqin gratë e fshatit në këtë mision. Në rolin interpretojnë disa nga emrat më të njohur të kinemasë shqiptare, mes tyre Liza Laska, Margarita Xhepa, Dimitra Plasari, Raimonda Bulku, Agim Qiriaqi dhe Gulielm Radoja.